Të arrestuar sepse në makinë policia të gjenë një tufë me çaj mali, e kujton se ti je përdorues kanabisi. Kjo i ka ndodhur një emigrant i shqiptar në Angli, ku fugoni i tij u ndaluar për një kontroll të rastësishëm. Të pamësuar me erën e çajit të malit, policët anglez kujtuan se kishte të bënin me një tufë kanabisi. Historia e 53 vjeçarit Agim Aga i pasqyruar të premten nga tabloidi britanik The Sun. Për këtë ngjarje, gazetari Ed Southgate kishte zgjedhur si titull Narcos, si për të përfituar ngjarje me trafikantët e drogës, që njihet si Narcos. Agim Aga u mbajt për plot 15 orë në stacionin e policisë në zonën Dores. Kryeministri Edi Rama komentoi ngjarje me nota të forta qurtuese. Ne të gjithë e dim përgjigjen, thotë Rama, por thosë se çfarë është e pasigurt, lidhet me mikun e tij kryeministin Rishi Sunak, se si ai do ta kishte trajtuar këtë nëse një qytetar anglez përpasje të çajit anglez dhe të akuzohej si shitës droge. Kjo situata agimit, thot kryeministri Rama, është dëshpëruese dhe ata të cilët e vunën në hetim duhet të mbajnë përgjegjësi. Kryeministri Rama nuk ndalet me kaq në kërkesën drejtuar Rishi Sunak, me të cilën u takua vetëm një javë më parë. Shqipëria është tërësisht e angazhuar për të ndihmuar me çfarë të jetë mundur në luftën me grupet kriminale. Megjithatë, nëse Britania e Madhe nuk do të dëshmojë respekt për komunitetin shqiptar në Angli me veprime konkrete e fjalë, si ne mund të presim bashkëpunim të suksesshëm me dy qeverive, thot kryeministri Rama.